U parafërsisht sot ka kushtu veshja? Për 10 orë syë dihën 700 euro. 700 euro? Po. Shumë jam përshëndetje. Përshëndetje. Na trego fillimisht si po ndjehesh si maturant. Shumë mirë. Edhe të përgëzoj për dukjen. Faleminderit shumë. A mundesh me na tregu parafërsisht sot ka kushtu veshja? Për 10 orë syë dihën 700 euro. 700 euro? Po. A po më tregon e so ka qenë e përballueshme kjo për ty edhe familjen tënde? Ka qenë e përballueshme, mirë. Ka qenë? Po. Okej, në rregull. Pyetja e fundit, a po më tregon sa ka më të mungu shoqënia e shkollës mesme? Shumë. Shumë. Ke kujtime të mira? Po, shumë të mira. Kujtimin më të mirë, a mund të ndosh apo për vrat që kujtimi më i mirë të jetë brenda? Po, brenda. Okay. Ka kujtimin të mirë, a shumë, po sa që më i veçun, jo. Okej, okay, rejo, falem dire shumë, kalëso më mirë. Falem dire shumë, kalëm.